Via Bregdetare e Ranës së Hedhun, vetëm 3-4 kilometra larg Shëngjinit, me të drejtë konsiderohet si perla e Adriatikut. Kjo parajse e turizmit bregdetar është ndër destinacionet më të lakmuara për pushimet verore. Në këtë zonë të virgjër, ku takohen mali dhe deti, janë realizuar projekte e investime të standardeve europiane, siç është resorti Inheritor. Një nga resortet që operon në bregdetin shqiptar është dhe resort Inheritor, i cili ka mbi 7 vite që është në funksion të pushuesve, ku ne operojmë me çmim të lirë, me gastronomi bio të traditave shqiptare dhe afrojmë shumë kushte të mira për pushuesit. Në filozofinë tonë jemi munduar gjithmonë që të ruajmë natyrën. Do me thënë, ne kemi shtuar sipërfaqet e gjelbërta me lulishe, si që shikoni dhe vetë, ne kemi mbi 3.000 metrë katëror gjelbrim, që është kryuar me duar tona për të zbukuru pejsazhin pushuesve. Hotelet dhe vilat e këtij kompleksi, të ndërtuara fare pranë detit, me sfondin e gjelbër të pishave, ngjajnë si një pikturë gjigande plot ngjyra. Për veti i kum vizitu shumicën e plazhave të Evropës, këtu nuk mungon asnjë gjë. Jetoj në Francë, këtu është shumë bukur, shumë mirë. Vim nga Zvicra, jam nalë këtu për në pushur, një mikionin a ka të regu për hotelin, shumë mirë po kalojmë, shërbimi mirë. Kemi ardhur këtu, në Shëngjin kemi zgjedhë Shëngjinin edhe pikresht të rërën e Hedhur. Për shkak, jo vetëm deti që është, po edhe rëra është e mrekullueshme, është e im, në thëmë, që jo me dhe natyren edhe detin. Natyra është treguar bujare si radhë kund tjetër, duke dhuruar peisazhet të larmishme e mbreslënse. Por kjo nuk është vetëm një kënaqësi shpirtërore në përmjet asaj të shkatërok syri, por edhe relaks, shëndet, e ri për të rritje për pushuesit, faldetit të pastër, rërës kurative të pasur me jod, dhe pyllit të pishave kurorate të cilave kryon një tapet jeshil që shtrijet nga deti deri në malin e Rencit. Në këtë kompleks vit për vit ka shërbime ma të mira. Këtu është një klim jashtëzakonisht ndërthur nga ana shëndetësore me pishat, me jodin, me shërbimet që ofrohen nga resorti Inheritor janë perfekt. Dhe prandaj unë asnjëherë nuk e kam tralltuar këtë zonë pasi këtu kam gjetë shërbimin, por është ajo çfarë është më kryesorja për të thënë është puna e shëndetit, pasi disa mjek që kanë ardhur huaj këtu që kanë pas kontakte me këta, thonë që këtu në rradh para ata që kanë probleme shëndetësore, siç janë ata astmatikët, reumatizëm, ata që vuajn nga tiroidet, jep një shërim që i kam pa me sytë e mi që kanë ardhur në karrocë dhe janë quar mas 10 ditë dhe kanë filluar duke ecur. Ajo që farë është interesantë është se ndërthurja e pishës me detin, e jodit me aromën e pishës, dhe sidomos kur fillon në muajin majtë që qelë pisha, qlerën një lej lullje dhe poleni dhe aroma saj lullje ju jep mushkrive zhvillim nga ana shëndetësore. Edhe fantazia më është frenuar, vështirë se mund të kërkonte më shumë. Në një ditë vere me temperatura që arrin 40 gradë, në resortin Inheritor, pushuesit sapo dalin nga deti apo pishina kanë mundësi të relaksohen nën kurorën e pishave mes luleve, gjelbërimit dhe fladit të freskët që vjen nga mali. Vi nga komuna Suarekës, vim këtu për pushime në Shqipëri, është vend i bukur. Kaloj mirë, shërbimi është i mirë, hoteli është i mirë. Ujë është i pasër, është mirë, kemi ardhur disa herë këtu. Unë kam udhëtuar, kam bërë pushime në për Evropë, por Shqipëria është një ndër vendet më të bukura që na pëlqen, edhe për atë arsye vim në Shqipëri me i bërë pushimet. Ky plazh ka qenë i pashfrytzuar për shumë vite dhe ende ka segmente të virgjëra egzotike mesdetare që vështirë se i gjend kund tjetër.
jena të kënaqen me shërbimin, jena të gëzum që mund pushojmë në Shqipëri, do thot me një teritor autokton e june, jemi shqiptarë dy palët, infrastruktura është në rregull, ushqimi, ata që duhesh me zhjithë, po kohë lojlojsh me rjushqime, qmimet jo në atu e të kuhës, vendi jo është me klimp mirë, ambjent mirë, uj mirë, dhe në mojitet veç me shejue, dhe shka është më rëndësie, nuk kem nevojë të përdorim do një gjuhë tjetër, sepse përdorim gjuhën omë, dhe jena shumë gëzuar për këte. Ajo që bie në sy, sa po viziton resortin inheritor, është si përfasha e gjelbëruar prej mira metër katror. Pishat, palmat, rapet, ulit, bimët dhe lullet e shumëta dekorative, i japin këti kompleksi bukuri e freskin një kosisht. Turistë shumët, vendas dhe të huaj, preferojnë të pushojnë këtu. Në resortin inheritor, ka një larmi zgjedhjesh për të pushuar. Dhoma teke, për çifte apo familje të mëdha. Suita, si dhe vila mes gjelbërimit, prandetit dhe pishinës. Në një anë kemi malet, në anën tjetër kemi detin dhe kush është familjar do gjendet jashtë masë mirë. Kjo është hera dytë që unë e frekuentoj këtë vend, kam qenë vjet për herë parë. Vendi, siç e shikoni, është mjaft relaksues. Sigurisht investitorët këtu janë përpjekur që investimet t'i kenë në harmoni dhe me natyrën, pa e prekur atë, duke qartë ambienti, mjedisi, gjelbrimi gjithandej, një kujdesi veçantë t'i kushtohet pastërtisë së ambientit, absolutisht një vend mjaft i rehatshëm për pushuesit dhe sigurisht për ne familjarët që vim dhe me fëmijët tanë dhe duan një ambient të shplodhës, relaksues dhe mbi gjitha i këndshëm dhe i dashur për syrin. Shumë nga të intervistuarit tregojnë se kanë qenë edhe herë të tjera në resortin inheritor. Janë kthyer edhe këtë verë dhe do të vazhdojnë të vinë, sepse kanë mbetur të kënaqur në çdo aspekt, duke filluar që nga parkimi, pastërtia, rregulli, qetësia, mikpritja, ambienti dhe ushqimet cilësore. Këto përpushime vjetore kemi ardhur, nga se edhe vitin e kaluar kemi has një rend, disiplin, një pastërti relativisht të mirë, andaj gjithë një puna tërhek edhe jemi bo kërështar për këtë bukuri shqiptare, jemi mjaftë kënaqën. Po marrë disa herë këtu në interitor, është shumë bukur, atmosfera më pëlqen, gjithçka është në rregull, pastërtia e mirë, ushqimi i mirë, pritja e mirë. Vëllezërit tona pritin sido kudo gjithkund mirë. Kalojmë shumë bukur, një vend shumë fantastik, që 5 vite i vimi këtu vizitojmë. Kombo dje një gjiro, këtë ka është pishinat, palmat, e a që një kolegë Gjerman, më tha po të komendoj që jeshtë konë Shqipëri, jonë në malorë ka është. Me të vërtet vend fantastik. Ujtë është me të vërtet shumë i pastërt. Krahazohet 100% me Dubrovnikun. Nuk ka dalgë, deti është shumë i qetë në këtë pjesë kënej. Naturisht mundësia për të parkuar 300 automjete është një komoditet i spikatur. Parkimi në toksor është një zgjidhje përkryer për të evituar ndotjen e pejsazhit, ku gjelbërimi përbën një pasuri të çmuar. Unë jetoj në Austri edhe sigurisht që kom bo plazh në për shumë vendet botës edhe të Evropës. Kom dëgju shumë për shëngjinin, mirë për tash që po e shijoj vetë, nuk kam fjallë me përshu, është i mrekullueshëm, jodi, ajri, gjithçka, hoteli, mirëpritja, është diçka edhe më bukur se që kam dëgjuar. Ushqimi është shumë i mirë, tradicional, mund është me gjithë gjithçka tjetër, jam shumë e kënaqër. Shëngjini më pëlqen më shumë ti, është mirëpritja shumë e mirë, më mirë i kalojmë këtë. Shumë e kënaqëm e shumë e mirë. Kompleksi ka gjithçka që duhet pushuesve. Hotele, vila, bare, restorante, pistën si një dorë gjigante që ledhaton detin, pishin, hapsira të mëdha, mjediset shlodhëse,
rrugë rrugica të kaldrëmta me zgjelbërimit që i bëjnë ditët e pushimit të paharrueshme. Vim nga Norvegjia, po kalojmë shumë mirë. Unë vi pi Kosovës, edhe unë jam të kalu pushime shumë të mira. Është dejti, uji, ushqimi, gjithçka është mirë. Hera parë që vim në Shqipëri, po ndryshe pushimit i kalojna në Kroaci, jetin Adriatik, po këtë herë vendosëm të vim këtu, Shqipëri, mirë po kalojmë, atyra gjitha është në regull, shumë bukuri ka këtu, kena ndru, me pas këtë divizje, Kosovë-Shqipëri, në artë lirë, më knaqë këtu, i kena gjitha. Në këto mjedise, ju vetëm orët, por edhe ditët të duken minuta. Nuk mund të bësh krahasime nëse është më i bukur perëndimi romantik apo lindja e diellit. Shëtitja me zgjelbërimit ku cicërimat e zogjve krijojnë një simfoni të rrallë. Noti në këtë pjesë të virgjër të Adriatikut, lojrat e ujit në pishinë apo netët e magjishme ku mbretëron qetësia. Por ajo që mund të thuash me siguri, resorti Inheritor t'i ofron të gjitha. Mota e jonë të kërësorti është klienti është mbretë. Dhe kjo në ka shty gjithmonë që të jemi në shërbim të pushuzve. Ne kemi pushuz që ka mbi 6 vite që gjithmonë vinë nga Gjermania, nga Suedia, nga Zvicra dhe kalim pushimit pranë resortit tonë vetëm thjesht për ati që u afrojmë ne. Ne jemi munduar që brenda resortit çdo pushuz të gjeje çdo shërbim që i kërkon njeriu në jetën e përditshme, sidomos në pushime. Duke filluar që tek hoteleria, tek gastronomia dhe duke mbaru tek mjeku. Ne kemi mjek që kujdeset për shëndetin e pushuzve. Realizimi i projektit ka qenë një punë mundimshme, thot administratori i tij, por sfida më e madhe është menaxhimi. Kërkesat e turistëve janë gjithnjë në rritje, ndaj jemi të motivuar për të garantuar cilësi e standarde për klientët. Ndihemi mirë që shumë prej tyre janë klientë të përvitshëm, çka tregon se kanë mbetur të kënaqur, e kjo është esenciale në kushtet e zhvillimit të industrisë së turizmit dhe rritjes së konkurrencës në këtë fushë.